Get on your knees, get on your knees, get on your knees. Baby, just get on your knees. Say pretty, please, say pretty, please, say pretty, please. Baby, just say pretty, please. Yo, I'll be back at 11. You just act like a peasant. I got a bow on my panties because my ass is a present. Yeah, it's gooder than Megan. You look good when you begging. I appreciate the gifts like the whips and them bezels. Now it's bells and the whistles. Vi shtago le andjemi në Lollipop. Janë të vetmet klab që përfaqësojnë sa më mirë Hip Hop Night. Organizojnë shpesh. Sot do të kemi një ndër emrat që përfaqësojnë më së miri këtë rrymë. Do të kemi Chaos, do të kemi muzikë të mirë, njerëz bukur dhe shumë, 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 shumë sheshe. Mishta Gonlandi, jemi me Chaos dhe jemi në Lollipop. Atmosfera brënda është zjarë, të gjithë po i presin djemët, edhe se kanë bërë një rrugë të gjatë, janë plotë energji. Gjithmonë ju mi presin në mënyrë të mrekullueshme. Qfar prisin ndryshe nga sot? Nuk presim asgjë ndryshe, unë për veti po pres mu bo njona pe netve që e kemi zakonisht në Tiranë, që njës të reagojnë shumë mirë ndaj muzikës tonë, edhe na kënaqim deri në fund. Ato po e presonte. Jo nuk ka tërmet, po jon kejusa. Si se bori pintan një vjet kejusa. Keja, kejte një njejt. Ja këtë një thupën, hu me Spinokio, se shtini me rajt. Jumi ku së shterë, jumi që të vlejt jetë, fluturuj me erë. Gjithmon i presin nga nga tua ja shumë mirë. Kush është kënga që gjithë publiku fluturon, shpërten? Po janë disa këngë, po zakonisht materiat ato që dalin të fundit, si për shkakun Sheqerit, ashtu kënga e fundit që e kemi lansu. Sa marrëdhënie kemi me alkoolin, kështu? Pini apo? Marrëdhënie shumë mirë, alkooli është shumë i nevojshëm, i dobishëm faktikisht në karrierën tonë. Edhe e konsumojmë mirë. Edhe sot kena me pip vodka. Keni qenë gjithmonë në skena të mëdhaja, Lollipop e klubet më të mira në Shqipëri. Po s'kena më underground për publikun në më underground? Po zakonisht vendet ku këndojmë i zgjedh menaxheri, se a e din ma mirë ku me shku na me këndu, edhe pasi që në Mumia dhe në Lollipop gjithë kena kalu mirë. Për ty, oh shit, I like that, so shumë po pëlqen. Oh shit, I like that, so shumë po pëlqen. I like, I like, I like. Kur vini këtu gjithmonë, po të futesh brenda ke klubi, do ta shkojmë edhe më vonë. Gjithmonë janë vetëm femra të bukura. Po. Si ja bëni? Kjo është pyetje shumë interesante. Ne nuk ja bëjmë kurse nuk ja bëjmë, se jemi njerëz martuam, kjo i martuam, o jemi martuam. Ne nuk ja bëjmë kurse. Faleminderit të gjitha gocave që kanë ardhur. Kota t'nall kejt, shumë iksë në kohë se ka lejtu me nuqish me ka lukohë në kohë mas miri ka lotë, ku tejpër i bitë bosh me vend shumë tejpër, tejpër t'keqet Kosovës e hupi kontrolën nesës në nesë të në sarët haronë, sarët kujtohën e kur qysh nuk haronë për shamëll, jemi femën në kur dohët nuk qohët. I frekuenton shpesh klapet me hip-hop apo vetëm sot? Në përqem vetëm muzika hip-hop? Kusht të përqem më shumë nga të dy të kejosit? Ka dobët aty, s'ka dobët. Kushtë të pëlqen më shumë nga Chaos atë? Të dy, të dy. Dili vetëm për mbrëmjet i pova, po qa dali për para? Pare të dhe humori. Ti gjithë këngë të Chaos atë? Nga këndo një. Se ku pi, dhe i sa zisa në mojë, në të smuj, shkoj e qeli e dhe njo, e pisi uj. Normalo që nuk me shonë sa u bora, dhe se pinguli si në to. Tirana e subenda, e bellissima, pieno di bella gente, negozi. Tirana, capitale del mondo. Se ke ardhur sot këtu? Në e për kaluin për t'jam bugrë me u knaqë në kërëci. Del vetëm për netët i pop apo t'ja dali para? Për gjësi i pop. Ule lule kushe, arif shre t'i pak për mu, do du shon dhe me qun shpe. E me fshy t'i pak për mu, janë i shpak edhe s'na lësh. Du me t'bosan që nuk falë, i edhe shti thu je fjallë, edhe me një kere dalë. Mish të Agonland ishim në Lollipop, të ftuar i special për natën e sot me ishin grupi Chaos dhe ngaluar bukur.
por do ta mbyllim sot Agon Lendin sepse çe do thoni ju? Sepse kemi pi, kemi pi derisa s'disa moj. Në smoj, shko e qeli edhe njo, me pisi uj. Normalo që nuk besho sa u bo ora, dhe që pinguli sytë në to.